qini me qenë. Berdhë për të ardhur me vrap nga Prishtinë, sepse na tha gruaja, "Ka vrap Prishtinë se ka ofertë dyqani Trigut." Ka ofertë? Po, patjetër që kemi ofertë. Por jo vetëm në Kosovën. Kemi ofertë për të gjitha trojet shqiptare, kudo ku ka shqiptar. Çfarë më thon? Po bëhet edhe nga Lushnja. Nga Lushnja? Nga Lushnja që e Prizrenit. Si që ka Lushnja që ka fshati Kosovë Lushnjës, ka dhe Prizreni një lagje që sajnë në Prizren me të menjër është Lushnja. Jemi një grup emigrantës Lushnjan që jetëm në Prizren. A lejohet të marim një person për shemë të marim 6 copë të rinë? Po sigurisht që lejohet. I doni veç e veç t'ju bëj bashkë, si doni më të? Jo, unë i doa 6, veç e veç që më ka porositur Gimi, Mimi, Lodi, Lani, Lazi edhe Fredin e Vita Marite. Super ofertë për të gjithë bashkombasit tanë në Kosovë, Maqedoni, Maltë Zi dhe Greqi. Nxitoni në pikat e shitjes Trim, sepse oferta si kjo vjen vërtet shumë rrallë. Merrni aparat dhe kartë Smart për vetëm 71 euro, pa harruar që keni 3 muaj dhuratë. 3 muaj dhuratë edhe nëse merrni IPTV Trink për çmimin fantastik prej 80 eurosh. Alo, Mimi! I mora o të tëra, i mora të tëra, Fredin e Vita Marite tash. Ohu, ka Trink në çdo pikë, kudo që ka shqiptar ka dhe Trink.